se sanë familje. A i pas burgimit se s'pofudim në të temë që është teje dhe zhynë, po që a i gjithë një ka galuar me shakale, me grotesk shpesher, u reaktivizuar në fushën dhe në dhijen që kishtë mi qepë, në teatrë. Edhe habitëshëm ka fituar simpati, ju a theme sinceritet, të shumë njërëve gjithandej në komunitetin teatror artistik. Në Kosovë, për shumë, ka shumë njërës që unë i kam pas miqë dhe miku atë rëmbenë. Ti merë. Ti vjerë. Ti vjerë. Po pse i vjerë? Sepse arsyeja e vetme, mendoj unë që ai i vjerë njërësit, është ai sinceritet ose ajo dhirësi e hapur, ku njeri unë e shikon tej për tej, tu t'je këmishës. Të gjithë kemi nga i maskë, të gjithë kemi këmisha, të veshur ose po kap këmishën, pra kostumi, konvencioni social të cilë dhe kemi hedhur në furisë, dhe nuk e të shmojmë veten para tjerëve, se kemi frikë. Dhe kjo është filozofike, frikëra dhe njeri u janë të brëndshme, dhe ajnë gjithë një asjerë nuk e hapë shpirtin. Mi u gjeni është i kundur. Me gjithë se ka muaj më shumë se ne shpirtin e ka krejt parë, krejt hapë. Nuk ma në asip barbujti. Nuk marrë me përjashin të ushtimit i kujnë që kësja ka. Edhe kjo e bën atë që tjetë i mirë pranuar në njerës, që njerëzit të duan, e të duan vërtet. E dyta që duhet të them, ky njeri për shumë në mendjen time, flëk paqësisht, ashtu si që zë gjumi, kur niset nga Athina, edhe vjen në Sarandë dhe kur hapësit gjendet befasisht në Shqipëri, ne të tjerë të rrotullohemi me mendime atje, vdesim. Nërsa këtë paqe që ai ka, çuditërisht e kthen në të kundërtën. Mi o gjeni, po ti jesh në studio, në dhomë hoteli me të, qohet në orën 4, 4 gjysëm. Hapë mbyllë dritën, do me thëtë, ose me shumë kujdes, hapë dhomën dhe jashtë dhe ullet t'i ku një kafe. Edhe fillon shkruan. Mëndja e ti punon jashtë zakoni shumë nga ora 6 mëngjesi dhe në orën 7 gjysëm. Edhe esh kjo mendje mëngjesore, të themi, që ka derdhur nga 30 ca libra atë. Edhe po ta shikoni gjithë librat e mios janë akte dashurie për krijuesit, për njerëzit. Qoftë të kemë botuar një libër, dy libra, nuk për to. Gjithnjë do ta thotë një fjalë të mirë për ata. Dhe kjo është një cilësi, themun, e vyer e njerëzve të letrave, posaçërisht të kritikës, e cila për nga natyra e vetë është shumë e kërkuar, një krijues e kërkon, dhe një Thanasdino që kemi këtu dhe ai e kërkon, sepse është pjesë e një përkëdhelje që artisti ka, që shkrimtari ka, që të dëgjohet një fjalë tjetër. Edhe ky kontribut, kjo ndihmës që Mio Gjini jep në gjithë këtë aradhën e shkrimtarëve qoftë, themi të shquar ose artistë për qoftë dhe shkrimtarve që përpiqen të japin me librat e tyre shpirtin e vetë të publiku të lexuesi, kjo është diçka një ndihmës e vyrë dhe mund që ky njeri ka dhënë dhe vazhdojnë të japë përgjithsisht në jetën e tij. Sot është 84-85 vjeç dhe është nga të paktit, ju e njihni më mirë, Vasilia dhe e ka gjithë ditën, e gjithë të tjerët, se sa i papërtuar është Mio për të përcjell librat e shkrimtarëve, miqve, të gjithëve këtu besoj i ka përcjell librat. Fola për natyrën dhe për edhe për kontributin e Mio si i ti, edhe të them drejtën asnjëherë nuk kam rreshtur ta shfaq simpatinë time për të. Dy librat që promovon sot janë dy të kundërt ose dy në një, le ta quaj, se Mio Gjini pas viteve 90 u mërgua, ju largua kritikës për arsye që dje dhe u rikthy vonë pas 10 vjetësh rishtazi me libra kritikë.
Ndërsa mori zejën e njohur të letërsisë dhe shkroi në Greqi tërgime, novela dhe më të mirin syresh për mua romanin e ti Letra nga Spanja, që në të qokën e gjë dhe ka thënë direkt gjën e bukur që qmojnë nga mjo është i drisht kjo të bimi i pari që ka të bëjmë e fiksirin e ti në jetën në përbukje do t'ime të memeratistike shumë të bukra shqiptare të mu dhe Letra nga Spanja dhe duke e tërë rrugës letërsisaj si shtash ka disa dhime disa libra si kur për një rezume të krijimtarisë po vetë të vetë tjetës i kushton shoqës Lenicës onë dashur që kemi këtu që është një grua shembullore jo thjesht si grua për fëmijët e vet po dhe për mihun sepse ka qenë si ato llapat e kalit që orientojnë dhe mbajnë drejt edhe ky libër e dëshmon mihun në nivelin më të mirë të letërsisë si ka bërë. Me shumë episode të ndryshme, nga jeta, nga dashurit, nga frikërat, nga lakmit dhe këto cilësit e tjera të ndyra që kanë dalë pas viteve 90-ve për para. Nërsa libri tjetër, që është pranë profesionit tim, janë 10 portrete artistës të shquar që kanë qenë student të mio. Dhe gjësot nderojnë katedrat e artit, të teatrit, të grafis, edhe që në fakt, me sa di dhe me sa komunikojmë gjithë një, edhe me këta miq që janë aty në atë libër, të gjithë kanë shprehur një respekt veçantë për mion, tani më jo thjesht si ish pedagogu i tyre, po si një personalitet i nderuar i fushës teatrit dhe të letërsisë. Unë i shtrenjtë i mio edhe njëherë të uroj jetë gjatë. Kam thënë një idej njëherë që ti e një hedonist i pa mortë, i e njëri që e do jetën është në kuptimi pozitiv hedonisti, pra njëri që do verën, që do shokët, që do dargën, që do miqësin, që do kafen, që do urotimin, që do aventurën, që do të bredhësh pikniqeve që nuk përton asë njerë dhe kjo është gjëja me bukur për njeri unë, njeri u plaket shpejt të gjithë këtu jemi të plaku për këshu dhe duen gëzuar dhe duhe shtrydhur ajo ambrosira e mbetur e këtyre videve me shoqëri, me putime, shkrime edhe me dashuri për njerëzit dhe për letërsin dhe prari duroj gjithë të mirat e të keshë ndetë e jetë Në një cënë shtëmbojë fort dhe shëqëri më mbaje në gjithë. Falem dhe, Shif. Në zënës, unë kam pasur fatin të në zënës e njërës. Dhe pa për më mëndur kalvari në mas të vojtë e lëti, vetëm kaqë, duha të them, na i morën nga klasa, na i rëmbyën, na thanë që e jam miho për një mbledhje dhe nuk na erdi ma. Për nesmen, e pa më të stacionit të renit, sa njërës sa në zënës që ishim gjedhur në aty, a i filloj në ruante, në përshëndeti, dhe ecte me një valiqe të thjesht në dorë drejtë. Drejtë. Drejtë të nevë. Po, edhe u duha t'i haroj. Përveç që tekën e ti, unë të vi të amarë një libër tjilë. Teatrë e dhe letërsia, parlatisja e kujtesë. Dy ditë sa për dy shekuj, Mihal Popi, diva shqiptare për Margarita Gjepër, shpirti artistik, i sedzë me muzat, artistit të popullit Nikolin Gjoja, e të tjera dhe të tjera. Një mikun e mihos dhe timin, pështetësin, i cili ka qenë mikë falemderit që ndodhës e këtu, Zodi Bajo. Që në klasë të pesë, quhet drita
Një natë një grua, nuk u kthye të flitë në shtëpinë e saj. Të nesërmen, 10 shoqet e saj më të ngushta. Asnjëra nuk e kuptoi arsyen se për... Për njeri u tonë. Milua është mjeshtri madhe, dhe të jeshtë mjeshtri madhe, do të thotë që ti çka ke bërë. Dhe ka bërë shumë. Është nga njerëzit më të falogë. Nga të gjithë nëve, të shkruar. Nuk ka shkruar vetëm vepra artistike, se të marrë të rëgime, novele e romane, që janë shumë të mira, që të gjithë sa i të nëzërin, thonë, Mihu është kujtari mashë, por ai ka dhe publicistike, ka dhe analiza dhe komente të shumëta për të gjithë, ka dhe vepra artistike dhe aktor të mëdhenj shqiptarë. Që të mendoj shumë. Me kitha të, me ka isha mund të them, ka dhe, për në vejnë masakra, ka shkuar shumë mirë. Edhe libra të... Fakt. Unë shkur do t'i dje, të uroj profesor shëndet, jetë gjatë, sa më shumë shkrime, e fillova librin që kur ma burua të ta lexoja, pa e ditur që do ishte një moment i tillë. Dhe ashtu si shta Josifi, në të gjitha tregimet mundohesha të gjeja ku ishit ju. Ju ishit në të gjitha. Doja të zgjidhja, të lexoja shkurt, na të ndyrë, më fiqeu shumë, pasaj thash, jo, në do bëja të. Do them diçka tjetër, do lexoj diçka tjetër dhe miela e pravës kam zgjedhur një moment që më pëlqen ai përshkrimi që i bëni atij ambientit. Do ta lexoj. Atë mbrëmje, Athina më duteje ngrohtë, e madhe dhe me bukuri të pashoqe. Statuja dhe lashta si kur më ngjani ndryshe, më të gjana si kur vërqeshni që të gjitha. Befas Dori më shëndërua në njërën nga shtatoret e grave lakëriq të Praxiteli. Me bëqira emri këti qyteti, nga më të lashtë të botës, aty ishte dhe më shtronte nga nga jonë. Prej të dej, duke zhjith kopure po kaftërë, duke shpërgar të atina, bejt mazurane e kurora të mplejnë prej ishtave delikat të një buzëndime. Sonte, nuk do të të lëdhe ikësh. Kam vetëm një orë kohë, tha ajo me shpejtësi. Në orën tetë, sa të vëlloj të erët, do ti të më marë këshuririn mamas. Më këshuririn e mamas, sot jam unë këtu. Qëndrove mua dhe këshuririn e mamas, le të bejnë nga të dojnë. E vazhdojnë, s'ka problem, ku shka dhe shi të kjasë? Si nuk e vazhdojnë? Dua të ndikve e fjallë, një putë të të një njësë. Josif, nuk të një një fjallë, se po në pojra sot, do zhjim njësë me tërë. Në do të pëse erdhe. Erdhe. Me zorë të mori. Me zorë mori. Eventet janë evente, gëzojnë autori, gëzojnë dhe shokët e mitë e ti, pa të shimë. Unë do të thoshja, pasi të gëzojnë trilogjin e Myogjinit, dëbimi, udha për në ferë dhe vdekja artistit, më mërë në telefon, një buzë mbrëmje bushti para disa vitesh, dhe më thotë, favorisht, dojnë unë, shdo bështi, Erda për 5 minuta mëse pika kafe të rapim bashkë. Ullim e atje, porosim kafe dhe raki, dhe bëm gëzuar. Sa vajta vëdhin në buz, i themon dy fjallë. Ore mjeshtër, e di që duhet të kryesht një njës atyre që të rasën brenda në hapsan. E o që atë e gotë nga lukë. Shtua mund. Po, në qofë se s'kështë vajtë në hapsan, këta libra, që për mendimi ti më do mbetër, gjatë, nuk posi, o që në kurizë, dhe posi përjetove, nuk të shkuash do.
Atëre qeshi aq pa hodhe Mirta, bëm gëzuar, gëzuar, dhe një shkes që s'ka një me këta, ndërkohë e merë dikush në telefon, mjeshtri. Alo, kush e, ja ku jet, ja ku ti ku kapi me favoristin, se kështu më thotë, me favoristin. Me cilin, me cilin, me favoristin. Nuk e njohë, ati, se shka pësa të vi. Qeshi ashtu hidhur pak. Dhe mirë mirë takoj minesë, e mirë telefon. Më thotë mua, shyqi zoti që ignoranca s'ka brirë. Ja kthej dhe otë, se po të kishte brirë ignoranca, vetëm në piqeras do që bërë një goxha kopej, dhe shkëmë të këtë Shqipërinë. Pas të e këllua mua betona. Në fakt, vjen këtë pas akademiku, koqës, vasës, shumës, mundës. Me gjitha të shoqeta i rrimës e Jonian, një e vlerësuar, i ka antarës të vetin, Timoz Dizdarin, muzikantin e famshëm, dhe mjeshtë e madhë një gjinin. U po gjithon të këmio e pak. Të thashti se është disi veçan, është shumë veçan, dhe te për veçan. Dhe që ku përë? Fizikisht një gjinin është rjosh, djelosh i ri, energjik, shpirtërisht, i tillë, e botë pasu shpirtërore, të thua që i dashuruar, përjetësisht, me jetën, me njerëzit, kurse mendrisht është mjeshtër i madh, që jep mend tjerëve me përvojën e tij, por edhe me fjalën e tij. Ti kujtoj, një thënë jetë bukur, që e nësi porosi për në tjerët, pasarësit. Që pasarës, bashkosit e ti. E nësia, dhët mjoja, është zjarë. është dagë, është ëndër. Po spate zjarën, plagën, ëndërën, mos e mërë mundimin që të mundohesh për dhe sëtër mundim shpirtëror, pra të vjosh. Se s'ke shkrion. Kjo është një mësim shumë i vlefshëm një ose i ngjashëm ato të Bjelinski, profesor, me sa duke si diot në studimet e shumëta për teatrin, duhet mua ka një afërsi pak me të shquarin nga Rusia, Bjelinski. Sa për dy librat që ne jemi nëzru sot, unë nga nëzruar i dhja, dhe them se në natë e ndyrë, të njam me tërë dhe dandes, në kuptimin se kemi të bëjmë me një titull simbolik, tje që është nata e ndyrë, është nata e ndyrë dhe atyre njerëzve që edhe varrin e të burgosin dhe hapnin të cekët, një pëtel, një sa duhet, kërë varrosin të burgosin politikë diste, si pas të regimit mjeshtrit, nikos ishtë nata e mënyrë është nata që në lapë pas me shekuj, ajo natë e diktaturës, dhe vëllimi, përmendimi të mërshim vëllim në radis, shumë i bukur, i pasu me detaje, i pasu me mendime, me figura, por veçanisht me kontraste. Dhe kjo e bënë vëllimin të tiju, që të ketë tonen. Nuk do t'jeni ka i t'kursyur, me që se ju gini një namë kotë, në fakt, Gjero Kastra. Unë jam në fshatin, jam në fshatin, jam në regullë. O, ti e në regullë. Po dhe ata që janë nga qytetin, korqarët janë, vëndi parë. Në kotë, Gjero Kastrit nuk e kam kuptuar e s'kjerë të i akuzojnë. Jo, e që vini krat nga Gjero Kastra, që vërtet e... Mos janë i vërtire, mojë, si. Që ne nga trondi, tam nga të... Përdojnë, zërë. Ty përshëndes të gjithve, jemi të gëzuar të jetën këtu. Stefan Arseni, që është kulturologu, më i magë i jugu, i liri, regjizori, aktori tjetër e një orë, Qukla Leon Kanasi, Ato e që si që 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 që
edhe erdhëm me kënaqësi për të parë të gjithëve juve se kemi shumë kohë të ndarë, po është anërish për mirë. Ne të dy librat e fundit nuk i kemi lexuar, s'kemi pasur asnjë sepse na ndan shumë arsye që mos kam, s'kemi dhe më të kthehemi tani. Por do të them diçka të përgjithshme për mirë. Unë mendoj, kemi bërë një diskutim të librave të Tini Gjirokastër para 2 vjetësh në teatri, në javën e teatrit, dhe kemi thënë disa mendime, sepse edhe në Gjirokastër ai ka filluar jetën e vetë të punës ekonomike, do të thotë jetën kur do të mbaroi nga shkolla para se të merre me artin, dhe ka dhe mikët e vetë, si që janë shtuar shumë dhe lexuesit e tij. Unë mendoj që drama e krijuesve është një nga aktet e rënda brenda dramës së komunizmit shqiptar. Mio Gjini është një nga ata personazhe tragjike që i vuajti këtë gjë, por nuk do t'i taqaj këtë gjë, po e ktheu këtë në një margaritar, në këtë lotozin në një margaritar të zi, që është vepra e tij e gjerë mbi 20-30 libra që ka, edhe që ka vazhdon akoma duke shkruar. Mio u dënua me klimë në klimën e plenumit 4, dhe njeriu gjithmonë mendon, edhe të gjithë mendojmë që ç'ishte ajo lëvizje që ndodhi atëherë. Ajo, për mendimin tim, ajo ishte një lëvizje drejt lirisë dhe nuk ishte të bënda asgjë me disidencën politike. Së paku, besoj për Mio dhe për disa të tjerë që unë i njoh. Për shembull, një njeri si Kujtim Spa i Vogli, që ky humorist i thotë shumë jo ku atjetëri, që ai jo vetëm një farefisin e ti e kështë komunist, po edhe gjitonët, që komunistot, atë e dënuan dhe shkarkon dhe qimendo. Ose poetë të tilë si Gjevaris Pahiu, me cini filloi goditja e plenumit 4, me ndikimin e Sartri, pas Lia Liti i Mojkom Zekjo, atë ishin tre më të goditurit, më të ekstremët, ata që këshin bërë ndikime liberale, që jo vetëm vetë të majtë, po Gjevo si cimin dhe gishtat në 97, vrana dhe gangsterë. Në dhe ti me fikun e tëti, zë që me fikun së të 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 të. Mos të temë për vete se ja tonë juve, keni shkruar juve. Ose Faslija Liti dhe Mojkom Zekjo, jo vetëm në u bëndë deputet të PS-s. Pra, ishte një gjë e pa besushme. Todi Lubonjë e kam takuar një pas Burgut, si që kemi takuar dhe me Mio, dhe një ishte një ditë në gazetën Zëri Popullit, në gazetën destruktive Zëri Popullit, ku kam punuar vetë, dhe isha tek stenografisti tek Kiçua, kur vjen një grua për para Liri, i thotë, ku e ke Todi? Erdi Todi, ta ta në ty ishtë filani, ta ambje. Si ishtë gjënja si të punoni? Si ishtë Gjirokastra? Gjirokastra u pozicionua majtas bilet, më majtas se që duhet për mendimin tim nga tradita e saj historike, edhe u gëzua. Kurse një tjetër Pyrodot Biba, që ka qenë një nga kandidati Biros Politike, po ata me më në kohë, bashkë me Adolfi Luzin e të tjerët, jo nga ta i pashkollët, të erdhën më vonë, ishte atë kryedaktori Zëri Popullit, ishte për një periudhë të shkurtër për parim Gjigja, edhe i tha Kris Filani, dëgjon nga mua, si është Gjirokastra të që me përjashtim të Liri Belishovës, të gjithë ne të dënuarit e udhëheqësit të lartë të partisë, ne jemi me të majtë. Pra, ishte një çuditë ajo që ndodhi me Enver Hoxhën, paranoja e ti, ose një orientim i çuditshëm për fatë të keqë të vendit, që për arsye të tjera, çfarë jo politike, dënoi një njerëzit më të përkushtuar. Mio ka disa shpirtra juse dhe disa qendra interesesh. Veprën e tij, që një pjesë unë e kam lexuar, dy të fundit nuk e kam lexuar, mund ta ndajmë në ai është një kritik teatri dhe arti në përgjithësi dhe ka një grumbull librash me të. Është kontributi i 55 vjeçar në publicistik në Mirfilte. Janë libra biografike dhe monografike për artin dhe letërsia e Mirfilte ku shkruhet siç e tha dhe profesori Josifi që letra nga Spanja që është një kontribut shumë i mirë në letërsinë e pastë. Është shumë e trishtueshme drama familjare që krijonin këto goditjet politike. Edhe të vjen keq që për 3 vjetët e Mio, si që e pa imaginushme, në asë një regjim s'ka ndodhur këto goditje ka të ashpra antinjerëzore, që 3 vjetë flinte në stacion të trenit edhe në këto në Nura në Tiranë. Se e thash për përbitarin i Gjirokastër, ne eftojmë prapë që do të lexojmë libra dhe do kemi mundësi, inshallah, hape koha nga këto sëmundjet.
Mendoj që një gjithë të përgjishme duke kaluar nga një tem tjetër pak më të gjithë, tema e dy sistemeve dhe brezimin. Ne kemi një fatë mirë, ose të keqë si ta marrë vesh, po për artin është gjithmonë mirë ku ndrojnë sistemet politike. Mund tjetë e keqje për individin, se e thua të keqje në kështu, e godasin njeri unë, kurse dramën që të jetë ndrimi politikë është shumë i mirë. Ne imi i brez, i jetuam të gjitha, në zuri në mes të brez, në mes të jetës, 20 vjetë që shimë e po thuaj se shumica prej neshtu, dhe i jetuam të dy e regjimet. Kjo është një lëndë që ne duhet të dëshmojmë. Mendoj gjithashtu që është një temë tjetër që ne të gjithë kemi kontribute, po veçanërisht juve që jeni më jonian se ne, jeni më jugor se ne, është tema e Mezdeu, tema e Vurgut, e Bregut të Detit dhe të tjerat që asnjëri nuk mund ta japi më mirë se sa njeriu që ka lidhur nga kjo balë. Shkrimtarët mund jenë të fuqishëm si pen, por një shkrimtar i huaj nuk mund të shkruaj për një vend tjetër kënjë. Për shembull, sot funksionojnë disa prurje në Sarandë. Dhe diga e parë është Panajot Boli, që këtu në Mesopotam, që do të lexosh aty një herë, ta takosh aty dhe pasaj ti kësh më tej, të ndalon që Jazati, Zarballaj, Kacalida në Vurg me dramën e Vurgut. Pasaj është Agimatua në Saran, me Zafiratin, me Tomas Terion, që janë poetët që pikturojnë Jonin. Pasaj vinë kapedanët e letrarë të Brekut të Detit, me Stefan Martikon, Josipin dhe një mund dhe të tjerë që një kodhe se pësonë dhe mund, cilët dhe përvesa janë njerëzit që kanë shkuar në mirë për librat e mija dhe unë jam shumë një njohës. Pa haruar pasaj temën qame me Alusha Vdullin dhe të tjerë, e cila është buron një letërsi, një dramë shumë të madhe. Ne, natyrisht, këto tema mund të shkruaj doan një romancier të pjekur dhe jo gjithmonë, jo gjithë letërsi kryon një shkrimtar të madhe, nuk është kaq vështirë, kaq e lehtë kjo punë. Sot mund nga mungoj romancieri i madhë për këto tema, por ne kemi një gjinë dorë e mund të realizojmë shumirë. Kemi gjinit e tjera që ndikmojnë letërsinë. Kjo duke të shmuar me letërsi dokumentare. Dhe këtë gjë duhet të bëjmë tani, që brezat më dhonë harojnë se kohojë gjithmonë të filmi jetës. Ne kemi shumë të vështirë të në kujtojmë tani qendër Thanasin, për shumë të qishtë e kryetari pari bashkisë, ta të fundit i njohë. Po atë nuk e imaginojnë do të duhet shumë letërsi. Një qëndrë hana si dhjumë që kanë dikuar dhe gjirovasitët. Dhe këtë gjithë mund të bëjmë tani. Gjitha penat që jemi këtë edhe të tjerë që se janë këtu, mund të bëjmë këtë kontribut që nesë pas nesër me siguri do vjora për të këthyër në një lëndë të madhe të veprave të mëdha letrare. Ju farinderoj gjithë. Vasil Cukla është një poet zbën. I lutem unë, ama bëj një libro të avoj të koke jastëpët, të avoj aty dhe kur të dua unë, doshojnë të. A i më shkruan në Facebook, e në doba shumë, a i ka pëzi shumë të bukën shumë. Po unë zgjoba një, që më përqen mua të apë mësonë dhe këtu. Ju lutëm tjetë si brënda. Asgjë për mua nuk pate kurë, se kërkoj dritër. Në vënd të shiu, më hodhe burë. Mblidhi më të. Mblidhi më të. Ndo është një ditë, do të të duhet. Ndo është një ditë, do mund të pruhet. Shikoj prasi kokra grur, a këdhe i dashur i mëmës dhe. Poslat e mokër të mund i bluash, kur s'do gjesh fjallë të mund të thuash, flakja ju kokave i bëjnë rufe. Pra, gurmëve i shkëm të më je, a këdhe i dashur i mëmës dhe. Po folim e zë bubullim, me shkullme dhe me gjimim, ndryshe zbarriku i gjallë në bide, kështu më the, kur më the, atë dhe i tashur i mëmës dhe, atë dhe, e di, s'ke fajkur,
si kokë druri mblodha çdo gur, i bëra mur, i bëra ur, ndryshe nga çfe, ndryshe që për the. Tani, tani, zvaritën me jetë i gjallë, tani marrosër dhe jam i marrë, ku të varrosë gjithë ëndra të vrarë, kur nuk më fale një copë dhe, a dhe i shkëmët, a dhe i maltë, a dhe i ëmër, a dhe i mjaltë, a dhe i dashur, kur të fajsë më ke. Fajnë më kanë një qëtë kusarë që suvjen turp, kjuën shqiptarë, për lyër gjëmën se mbajnë të vrasin natën, ditën të qajnë, ata që s'lanë gurë për bikurë, ata që s'duan as murë, as urë, ata ruzatën kanë përflamurë, ata janë ti. Kush jemi ne? Atë dhe i dashur i mamës dhe. Jo më shkëtoj, mua. E uroj mikun tim Miogjini, sukses dhe të vëtejshme, se mëndje ti sa të rojnë besoj që marron. E uroj dhe të gjithë dhe juve të shkruani që ne edhe brezat që vinë të letoj ato që ju. I faneroj të gjithë, sukses e mio, sukses e juve. Jam një për pikjera sa jam rritur me mio. Nga dhem të që mund të themë kishë më rebeli për ndrejshme. Miogjini. A është e përtet. Tani me mio në ka lidhur shumë gjera dhe klientarin e tia dhe veprintarin e tia letrare, artistike, teatrore, publicistike. Jam në gjithje të vëndëm të kemi imajin të plot, që i një ri që ka arir maja. Nështë të burë është. Desha të kemi pak fjallë, erdi të kënjes më bënojnë Amerikë, bëm një vizit atje, po Dalit pëse është rebel, se ajo arza atje, zonja e lërua Lenica, nuk e lidhje të pinde me neve. Nuk e lidhje dhe nga mbrapa, edhe në fund i thot, Miho, karbuni mos vëvdes këtu dhe nuk marrë presion. Të uroj të gjithë mirë atë bashkë. I përdo, dhe që jemi këtu, ha? Është kënajsi që prezim, një lëmësin ti dhe të rojë sa malet, të vazhdoj të shkruaj. Do shkruaj, thuaj ti sa të duash më shkruaj, do shkruaj, nuk kërri. Drita, ku është drita? Ai do të dëgjojmë disa këshilla për martesë. Nëse martohesh me personin e duhur, çdo ditë për ty do të jetë si 14 shkurti. Dita e të dashuruarve. Nëse martohesh me personin e gabuar, për ty çdo ditë do të jetë si 5 maj, dita e dëshmorëve. Nëse martohesh me një person dembel, për ty çdo ditë do të jetë si 1 maj, festa e punëtorëve. Nëse martohesh me një person të pasur, çdo ditë e jetës tënde do të jetë si 1 janari, dita e vitit të ri. Po u martove me një person të papjekur, çdo ditë e jetës tënde do të jetë si një qershori, dita e fëmijëve. Nëse martohesh me një tradhtar apo gënjeshtar, për ty çdo ditë do të jetë si një prilli, dita e gënjeshtrave. Ndaj, më mirë mos u marto fare. Rri beqar. Dhe për ty çdo ditë e jetës tënde do të jetë si 28 nëntori, festa e pavarësisë. Fjallës së shkrua si Mio Gjini. Është shumë e vështirë të lexosh kushtjeshje pa i vënë emrin e tij të madh. Është kënaqësi të lexosh ato çka burrojnë prej zemrës së tij. Unë kam lexuar
romanin e ti, letra nga Spanja, po. E kam lexuar në greqisht, po, një përkthim brillant. E atyre që ka mirë, ka shkruar në original e romanit në Shqipë. Me së vërtet ju them, më ngrit mishi kokë, për atë fjalicë qëtë, për atë fjalicë nuk kryshnohet në një vend për tundrë e rjedhë, si një ujva, papu. Nuk dua të zgjasem, të zgjate mas që u marë kohë atyre që duan të flasin. Është lumturi, kur merë në dorë një shkrim të një shkrimtari që nuk e një, dhe zbulon se si është letërsia në përgjithësi. Do t'i uroja jetë të gjatë. Nuk e di pse e bëjmë këtë urim në përgjithësi, se kështu apo ashtu, njerëzit do t'jetojnë për jetësisht. Bravo, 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 mos e më vërë. Kena mungon në oratoria në të folur, përpijemi të kompensojmë qik me zëtë pak më të lartë, po tani duke folur për mikun tim, Mio Gjini, me të cilin kam një jetë të tërë, që jetojmë në Greqi, jemi bashkë luftëtar të përpjekjeve për krijimin e një shoqate shkrimtarve dhe poetëve në Latin, dhe falë kërgulljes të Mio Gjinit dhe Larkëpamësis, më në fund, ajo shoqat u krijua dhe prodhoi gjithë material letrar dhe artistik, dhe jeta e Athinës, e shqiptarët të Athinës, për shumë kohë bë shumë më interesante. Pasaj erdhë kohë të vështira, si që ndodhë gjithmonë me shoqata shqiptare, unë përplasëm në vende, u shua në zjarë, plakët. Tani, doja të thoshë që jam i këtë rast. Unë, njësoj, pas Josifit, jam miqë më të vjetër të Mios. Nuk është një merit, po rastësia. Doja të thoshë këtë, Mio Gjini është për mua një rast i papërsëritshëm. Qoftë i jetës të ti, do më thënë, që ka kaluar, i vështirësive që ka kaluar, qoftë i rrugës të ti për të kryuar si personalitet letrarë dhe artistikë. Sepse është shumë vështirë ta përmbledhësh jetën e Mio Gjinit me një bisedë ose fjalë të shkurtër, ose edhe me një libër tjetër më të gjerë. Një jetë me ulje ngritje të habitshme, që e vërë njeri unë në mendime të thua, si ka mundësi ku i gjenë një njeri ka që forca të brëndshme për të ka përdryer dhe për të danë për sëri dhe më të përfiluar një betej tjetër dhe pas një humbje të madhe, të synoj gjithmonë fitoren, të synoj të mirën, të synoj suksesin dhe besoj që ne jemi të nderuar që kemi një mik. Tani se më nuk pojnë ato librat, më duke tani një qikë shu në këto dy librat e fundit që po diskutojmë, po është rasti për të thërë me qëse jemi këshu edhe afer vëndlindjeve tona këtu të gjithë jemi miqë të Mios, dashamirës, edhe doja të thoshja që Mio ka kryuar një vepër, tani një mosh ka që madhore, ka kryuar një vepër, të cilës besoj nuk ja ka mbyllur akoma kapakun e fundit. Sepse ai është në mendje, është tërësisht i freskët,
është, është i pa gati si sikur përfillon nga e para, i pa konsumuar, i pa harxuar me njëherë. Edhe unë e them me bindje që pas librit 33, do vi i 34-ti, edhe i 35-ti, edhe i 36-ti. Sepse ai do kërkoj gjithmonë, nuk rindot, nuk bëndot pushimet e gjata. Do në pushimet mund të ketë fare të shkurtra, ditore, kështu, javore. Si që ka menduar? Përshëndetje të gjithëve, faleminderit. Për mi omë, zdo thëmë për mi omë, mi është gjithmonë i pa gjumë, gjithmonë me ndonë, dhe kur jemi bashkë të flasëm, mi hua për një moment është me mua, pas taj e shoqë ikën. Kam kemë pëllonë të ojë. Uroj shëndet dhe krijim tari, e di që krijim tari e tja nuk dalon asë njëherë, vetëm tjetë mirë. Shëndet. Më vjen shumë keqë që kini lartë, por duha ta qoj dhe në fundë, sepse edhe më falë që këshu e prisim pak atmosferën, për duhet bërë. Kam mbaruar Akademinë e Arteve. Kam qenë profesor në Akademinë e Arteve. Po vjen një qas që njeriu sikur bllokohet. E më vështirë është të shkruash se sa të flasësh. Shoktemi mi themi të afërt se që ka qenë ndjeri Adreti Kalulli dhe i dashur i zemrës time, Josif Pavaljoni, e kanë më të lehtë nga unë për të bërë oratori, për të folur, i falenderoj nga zemra për gjithë qka thonë edhe për mua nuk i meritoj që të gjitha, ato që thonë edhe që thatë dhe juve, sepse kam konsideruar veten një udhëtar të thjeshtë në udhët të artit, dhe të letërsisë, që janë udhë pa fund, dhe asnjëherë i kënaqur, sepse e mas nga njëherë me bashkëshorten time, që Eleni, që unë e kam qujtë Arza, e cila absolutisht nuk pëlqen asgjë nga to që shkroju. Dhe një ditë duke jetuar në Athinë dhe mos kujtoni se në Athinë jetoja në i pallat, po në një barangë, 20 vjetë, dhe më tha një ditë, more, njeri jenë vetë apo jo, ne do nga birë shtëpia nga librat. Dhe mi mori librat, mi hodhin në oborë që mirë, po që një momente që mua, unë i mblodha librat pa fjalë, dhe do t'i në ato ditë më vjen një ftesë nga i njeri ati, Petraq Pali, miku i fëmirisë time, që jeton Amerikë, më thotë, eja të nishtë sa ditë nga unë, edhe do t'i kje vajta, se kisha shumë dëshirë të veja në Amerikë, dhe aty Petraqi më qoj me makinë në Filadelfia, e ishte besh një promovim, edhe aty të librave i sajoj të mija dhe të Petraqit. Dhe i thom Arzës, Arza, i kam qojtë rumë, i thom Arza, shiko Arza, këto libra që të ti hodhin në borë, që të i për ju të shi, do t'ja marrë dhe shpje Petros, do t'ja shpje Petros edhe i futa një valisë, ti i marrë, jam i thashu për qatë, ki jam, jo, të lutëm shumë, mirë po kur varmë në Washington, ajo valisëja, nuk zbritin nga, nuk ma dhanë, nuk nga të rotullimin që u bëti, nuk doli. U humën librat, humën, e si unë të thaj që mos i merë. Mirë po, i kërkova aty në Amerikë, nuk unë betë asgjë, në asodën pas 2 ditës, erdhen librat. I morën Petro, famë në Filadelfia, kur i blenë që gjithat. E, i thashë unë, arza, shiko, $600, bon librat, meri, t'i gëzosh. Shiko, është nga njerë një kënajsi ndofta e vogël, kur të shitet një liber, është kulturë, është dashurinë, është një
që atë them unë, edhe unë i thamë Josifit, më më mërzitë, thotë Josifit, për më vime do t'i gjithinët, nuk të flasë, më thamë, bolë, bolë, më thamë, mërë Josif, një knajsi të ndaj me sotë, edhe sonde është knajsia, që përseri të ndaj me juve, knajsin time, që unë përpikim të shkruaj libra, duke ju falenderuar që gjitha, si nga i Amerikani, Shqiptaro-Amerikani, që vajtë edhe në polici para sa ditër se bëri sa shkallë, pale. Nuk vajtë amë quan. Dhe që nga shoku i feminist ime, i irinist ime, dhe që pi kafe dhe luaj domino dhe më mund gjithë një Vasilio. Nga Pajtim Qaushi, që kryeson klubin Jonian, dhe shkruan romane satirike, i thash dhe Thanasi, po dhe Thanasi, e ke lexuar ti Pajtimin, se sa bukur shkruan me satirë që tja, edhe jaku është surpriz një Thanasi jetër, Thanasi Lia, shoki i Karabinit, 16 vjeqë e kam njohur bashkë me Karabinit, ishin nxënës dhe erdhën qanë me noa, po më kërstën nga shkolla, e me radhën, jaku është një punojë si kulturologu, i Ministrisë Kulturës, i që nuk pësoj një si që pësova u, që me rëzua me vemi, edhe tjere tjere, edhe jaku është... Stefani. Stefani, Arseni, Stefan Arseni. Pra, i thot Thanasi, i thot kulturologu me masi u kasë. Po, edhe una shumë gjuani i madhe, po përfundova në fundën pare. Mirë po jaku më kanë ndëruar shtatë Gjirokastrës, Thanas Dinua, një shkrimtar brillante. Jaku është Qukla, po jetë brillant dhe regjizor shumë mirë. Në Dibri kemi dhe një Josif, qëmimin e parë, të kujtoj. E të ka përë mjekë, e ka e gjumë mjekë. Dhe me radhe, Nondi, Laci, kushëriu im, Vogli, gjithashtu kushëriu i gruashtime, e me radhe, a i... Kam besë. Ishë biznesmeni, pulletë, tjere, tjere, që po, kam kënaqësi, nëftër të kërëva, edhe i liri Luri, regjizor dhe aktor, edhe shokja, në shumën se ime, po, ja dhe, ajo pranvera ati, e kam pas zënë se motrën e asaj. Dhe tashi, jaku është edhe aji, tani do të mbyllë me i përshëndetje për Vasilin tjetër, se këtu ka disa Vasile. Vasil Kivogli, Vasil Qukla, dhe është dhe Vasil Gjikdhima. Mirë po, për atë më thamë mua, këj Vasil Kivogli, ma vodhe miku. Sepse nuk e tip, sepse afrojmë shumë me njerëzit, edhe ma duket njerëzit që mua bodha, mikë. Mirë po, më bodhën ata mua, po unë i bodhën ata, nuk e ti dhe këtë. E kanë njerëz onde që nuk kanë bërë asnjë grabitje, edhe ju falenderoj se më dhatë shumë kënaqësi, shumë dashuri, ju falenderoj dhe u dua të gjithë e një lojë. Karafin. Të bletëve. Atë të bletëve, aji...